Përshëndetje, siç e kuptoni edhe nga titulli, ky është një make-up për vajzat që mbajnë syze, dhe pse jo për një takim formal. Për më tepër, ndiqni video në vazhdim. Atëherë si gjithmonë, aplikoj bazën për sy. Tani do të shkoj të aplikoj një ngjyrë beige neutrale, pra pa shumë shkëlqim. Tani po shkoj të marr një ngjyrë të tillë. Dhe aplikoj këtu. Tani po shkoj të aplikoj një ngjyrë kafe. Dhe kjo është ngjyrë opake, më shumë se në tjera, nuk ka fare për gjëra brillantinoze. Dhe aplikoj vetëm një cip në syrit. Poshtë po vë një laps, një laps të kafë, ose në alternativ një të zi që nuk shkruan shumë, pra një përdorë dhe këto dhe këto. Hajtë po përdorë këto pra. Duke bërë disa pika të vogla, që me bazë të shkojmë të sfumojmë. Këtë penel pra shkoj të sfumoj akoma më shumë. Unë bëj këtë aplikacion poshtë pra për të hapur më shumë syrin, pra ato vajza që nuk kanë nevoj, pra kanë sy të mdhenjë dhe kanë qërpik poshtë të mdhenjë, këtë pjesën këtu ju e këshilloj të mbani sa më të hapur të mundshme, pra pa ngjyrë, pa vetëm me pak fare rimel. Përshkoj të fiksoj pra në ngjyrë me një ton lapsin që bura. Me eyeliner fillojmë të bëjmë konturet syrit. Duke shkuar vetëm në mes, pra pa shkuar këtej. Tani me një eyeliner të blu nisi nuk të këpërësh i blu, vendosim tek pjesa
Po, pra ty ku nuk keni vënë ala e njëzit. Dhe bashkoj me atë dëzi, unë pra. Okay. Një vendosim rimeli, se zakonisht. Pra të vajzë pra që e them dhe njëherë kanë sytë e vegjër dhe duan i zmadhojnë më shumë edhe pse vënë syze. Tani mund të vendosni se të bëni buzët nude, pra një ngjyrë neutrale, një ngjyrë beige, ose të bëni ti bënë të kuqe. Pra, vendosni ju, domethënë, si mund ta krijoni lukun tuaj më mirë. Rregulla e përgjithshme zakonisht është që kur kemi lyer pak syt, mund të vendosim një buzëkuq të kuq të ndezur, pra për të vendosur pa. Dhe anasjelltas, nëse kemi lyer shumë syt, të vëmë një buzëkuq nude. Por, kote fundit, do më thënë, këto regula, si kur janë përzirë në qikë, si kur janë poshtur, dhepse ka disa vajza që unë rinë mirë, ka është dhe moda, ka... Do më thënë, nuk është... Në njëherë regulat nuk janë, nuk duhet ndjekur pikë për pikë. Pra, varet në qëse një vajzë i shkon, apo jo. Kaq. Una, me qënë se kam buzët e vogla dhe duhet t'i nxjerë në pa një qik, po përdorë një buzëkuq, vishnje. Dhe si që kam thënë gjithmonë, ndihmoni nëse nuk keni praktike për vënje buzëkuq, ndihmoni gjithmonë me penelin, pra, me penelin përkatës. Ose me lapës, bëni konturë me lapës. Tani aplikojmë pak blush. Sara dhe po përdoj një blush. Gjyrë portokale. Dhe ja pra, vajza, kjo është luku final. Së pëmë përshin të vëthët, shumë të mdhe, po jo. Si thoni? Nise, mund bënë edhe pak to. Kjo është pra luku final për një takim formal, ose pra të vajza që bajnë gjithmonë syze. Shpresoj gjithsesi ty ketë pëlqyer ky make-up dhe neve shihemi herës tjetër. Mirupafshim.